Šedim plentën, ku ty bicikletë. Kamion, të lutem kontrolloj mikrofonin. Ti ka, mos fal shumë palidhje. Mo për ty o palidhje kjo tem. Ka bërë, ka bërë disë. A bërë e disë, a? Ani, ani. E shetë në premëtën, ku dy bicikletë. E shetë në menimit, mi qëmë. Ku dy bicikletë, së në kërë. Këj të ishat gati, të më t'i bërë. Këta, të më t'i bërë, të ishat gati, ty. Ue. Gjusë në t'i marë këpër temin. Se ki shumë të mira. Vë dhe dhe me kam një bërë, ty.